Kosovarët mund të përballen me një shtrëngtim të ri të energjisë elektrike pas rritjes së çmimit të energjisë në muajin shkurt për konsumatorët që shpenzojnë mbi 800 kW. Kjo për shkak se kompania kosovare për furnizim me energji elektrike KESCO ka kërkuar edhe një shqyrtim të jashtëzakonshëm të tarifave. Pamundësia për t'i kryer obligimet ndaj palëve të treta sipas trim tërnaves, eksperti energjisë e ka detyruar KESCO-n ta bëjë një kërkesë të tillë. E para 100 milion shi qeveris që është paraport futet në sektor si në formë subvencionimit ende nuk ka ardh, qka ka vështirësu edhe më shumë likuiditet në kompanis, edhe dyta po përbalemi me rritje edhe më të madhe qmimeve në bursë. Për me marrë në krasimore, qmimi energjis në muajnë korek, mestarisht ditoria është gjithmonë mbi 400 euro për megavator në ditet aktuale. Tashmë kemi edhe një largim nga puna të një bloku të Kosovës, bëhet një bloku Kosovës haç, çka po na detyron me importu vazhdimisht energji elektrike. Teksa tha se është herë të flitet për një shqyrtim të tarifave të energjisë, Dardana Bazi nga INDEP konsideron se forma e subvencionimit nga ana e qeverisë nuk është e duhura. Pretendimet e KESCO-s janë që nuk janë paguar paratë e subvencionimit dhe në këtë kuptim mendojmë që kjo tregon edhe një herë se forma e tillë subvencionimit nuk është funksionale dhe nuk është e duhura e për këtë i kërkojmë qeverisë që sa më parë të miratojë fondin e Kosovës për konsumatorët në nevojë, të bëjë subvencionimin përmes skemave sociale e jo përmes subvencionimit direkt në tarifa. Abazi apeloj që qeveria të filloj përgatitjet për muajt e dimrit që janë me kritik sa i përket furnizimit me energji. Duhet gjithashtu të intervenoj në eficiencën e energjisë përmes programeve të eficiencës së energjisë, pra kontrollit të kërkesës për të energjisë, rritjes së vendisimit të shtetarëve, reformimit të menjëhershëm të skemave mbështetëse për burime të ripërtrishme dhe kështu me një politikë të gjithëmbarshme të mund të i tejkalojmë këtë krizën e muajve të dimrit. Konsiderojmë që gjithashtu duhet punuar edhe me KEKU-n që menaxhimenti atje të jetë në nivelin e duhur. Në shkurt të këtij viti nga ekzekutivi ishte miratuar vendimi për zotimin e qeverisë për subvencionimin e pagesës së energjisë nga konsumatorët. Sipas vendimit, qeveria zotohej të jap 90 milion euro për subvencionim të energjisë.